ke parasysh atë personin që ku jam me ne, foli mirë, blejnë sa blejnë, shkojnë në shesin këtë tjetëri, edhe shajnë të me të shikanejtë. E kanë të i pikë njerëzit. Nuk ju shetë, nuk ju shetë ajo me bardhën që nëjtë, të dhe kjam të pritë prajmin me nalë, me bardhën që kam bëmë. Po? Ja, jam të pritë prajmin me ma qitë videon, me pasë. Po, po prajmë prajmë për në gjitha. Po dhe? Po nuk ju shetë, ajo nuk ju qitë njerëzit. Po ta që gjerë dhe kem me bardhën. E këllë. Po ati kem kratë ngrodhë të unë, të... Ka dirë që gjasë me më të futë të monët bëhë në esenë në ki të rije. Ky të rije, ti të rrafa të e, ti të rije të fërku barë. Jo, unë nuk ti e kam kështu, nuk... Pa ti kam kërëta... Por që ata... A i bëhë në balë, dili balit për balë. Njëherë njerit... Po! Da! Njëherë, oke, e kam bëhë, ma unë u betova që unë nuk ka shto ma. Jo, më burë. A u promenu edhe njëherë, Leo, me... Flora Inti, që qova unë i dajtë. Edhe i thashtë Flora Intit, që janë është i hera funglit, më bjellë dhe ka pau, kënëse mu më shku dhe një shi që ka krija, më ma qa krija, për kur dëse? Jo, më bjellë dhe mo, trusë. Kuku, imaginoj që të me kamera, dhe shumë më morë primet. Imaginoj kur do një është, në konën e të fletë, atë të më ma buja stekën në kry, atë të më morë primet. Imagino të një me dheko, së është ka tre. Imagino me ma buja së tekon. Së është nuk i di ishtë ka me bo, se... Mëherë... Ka dhe së është ato më dhejnë shumë. Edhe? Për ato më përzi. Po dhime në banjo? Nuk është për me dhe në banjo, asë ato marë me këshumë. Qëka? Më vjell për i qumë më shtetë, se se të leraj. A ma doren. Ka drejtu ma me vjell. A ma doren. A ma doren. Për që dhe mu të është. Kaltrina shkujti prapë. Kaltrina shkujti prapë. A ma doren. E desha që shkujnë prapë se? Të hikë. Se na i në dëshume dhe ato që do si të thujnë, ato e shunë në petë që na e dojmë njëri tjetërin. E më kur ka shkërët? Medelinda? Medelina? Qëka? Që që për temi? Medelinda. Sko shkujt kur? Kur së dhe? O, hera pove, sot. E jo shtë ashtë në i shu që vetë ose mutër. E që tha? Ti më nërvezu mu pak, ha? Dhe prej vetë. Po së më pëlqenë. E konë po ato se më pëlqenë ku bëshë nërvës, se bëshë shumë i mirë. Kur e te i kalon ka njerë, ju, ama atërë së di. Ama po thamë, ku i e këshu nërvës, ka njerë më pëlqenë shumë. Aaaa, flo! Ka dre më thosh! Tëtë. Ma të më me vjetë. A, ka dre më bashkë zotën, a ka dre bashkë nërë. Ka të anë e mërë që po mi thimë, dhamë të dreqë. O ti! E pas ke kësin kujtë. O ma duhem veç pak. Lutëm sa du më dhejmë borgu shumë.